Pasi për një kohë të gjatë ka folur publikisht kundër projekteve të incineratorëve në tre qytete të vendit. Partia Demokratike ndërmori sot një hap konkret duke ju drejtuar Prokurorisë së Posaçme Antikorrupsion, SPAK. Akuzat, siç shpjegoi përfaqësuesi demokrat Qirin Gjata, shkojnë që nga shpërdorimi i detyrës, të korrupsioni, të shkelja procedurave tendrit, pra janë disa vepra. Por mbi të gjitha ajo që ne kemi trajtuar në kallëzimin tonë që duhet ta bënte normalisht SPAK, e kemi trajtuar si një grup i strukturuar kriminal ku të gjithë kanë futur duart në këtë aferë korruptive. Emrat e denoncuar nisin me kryeministrin Edi Rama, duke vijuar me ministrin aktual të rindërtimit Arben Ameta, ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka, kryebashkiakun e kryeqytetit Erion Velie dhe dy biznesmen, Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, që si pas Partisë Demokratike qëndrojnë pas kryer projekteve. Tema inceneratorve zuri një vënd të gjatë në debatin mes disa gazetarve dhe kryeministrit Edi Rama në emisionin Opinion në TV Klan të Internet Shkuar. Kryeministri i mbrojti projekte duke i mëshuar transformimi që ato kanë sjellë në trajtimin e mbetjeve urbane në Shqipëri, një plagë e vjetër e vendit. Por në të vërtetë, debatet rreth tyre, të paktën në shumë shkrime të botuara në mediat shqiptare, vërtitet rreth procedurave të dyshimta që i hapën rrugë realizimit të këtyre projekteve dhe lidhjeve politike të personave që qëndrojnë pas tyre. Edhe sot në faqen e tij në Facebook, kryeministri Rama publikoi një tabelë krahasuese me situatën në vitin 2013 dhe atë aktuale, duke drejtuar gishtin ndaj opozitës për gjendjen e mosozotshme me male me plera në çdo qytet, siç shkruan ai. Një ditë më parë dhe ministri i mjedisit Blendi Klosi inspektoi inceneratorin e fierit punimet për ndërtimin e të cilit mbetën të bllokuara për një kohë të gjatë, ndërkohë që kompania mori rregullisht pagesat. Ktu është një vepër e madhe publike, e realizuar brenda kontratës, e realizuar në një teknologji të avancuar, e realizuar me implantet dhe teknologjinë, siç e thash, të dy viteve të fundit. Por ish deputetja demokrate Jorida Tabaku edhe sot këmbgulli se projektet e inceneratorëve janë si pasaj një çështje korruptive. Duke nisur që nga procedura, duke vazhduar me kontratën dhe duke përfunduar me zbatimin e kontratës. Kostot për buxhetin e shtetit, ashtu siç janë të llogaritura në denoncimin që ne quam sot në SPAK, janë mbi 430 milion euro vetëm për inceneratorin e Tiranës, sepse ne sot këtu denoncuam inceneratorin e Tiranës. Kjo është një histori mafioze që kanë detyruar Bashkinë e Tiranës, Durrësi, do detyrojnë Kavajën, Rrogozhinën, të gjithë qarkun e Tiranës edhe më gjerë për të depozituar mbetjet e tyre në një biznes i cili që kur u konceptua nga një kompani pa eksperiencë, nga një kompani e papërshtatshme për ta bërë këtë proces, ishte i tillë. Përveç Partisë Demokratike, pak muaj më parë në SPAK një denoncim për inceneratorin e Fierit u bë dhe nga Nisma Thurje. Në muajin gusht nga SPAK rodhi njoftimi se për këtë ishte regjistruar një procedim penal dhe se hetimet pritet të shtrieshin dhe për dy inceneratorë të tjerë, atë të Elbasanit dhe të kryeqytetit. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tirana.